Mitologjia dhe demonologjia shqiptare. Mitologjia dhe demonologjia shqiptare janë thelbi i trashëgimisë kulturore të këtij populli të lashtë. Këto besime, simbole dhe rituale mbietojnë përkundër kohës dhe ndikimeve të ndryshme të historisë. Le të hedhim një vështrim më të hollësishëm në mitologjinë dhe demonologjinë shqiptare, duke pasur parasysh kontributet e dietarëve dhe studiuesve të shumtë në këtë fushë. Hyrja në mitologjinë shqiptare. Mitologjia shqiptare është një thesar i pasur i përbër nga mite, legjenda dhe besime që lidhen ngush me natyren dhe jetën e përdiqme të popullit shqiptar. Në këto mite dhe legjenda, shfaqen hijet e periudhës i liro shqiptare, kultet e lashta dhe figura mitike që kanë influencuar kulturën dhe traditat shqiptare. Dietarët dhe kontributi i tyre dietar të ndryshëm si Johann Georg von Hahn, Thimi Mitko, Robert Elsie, Edith Durham, Andre Mieda, Stephen Gjechovi, Lambert at Bernard Palaj, Stavro Frasheri, Kole Kamsi dhe shumë të tjerë kanë ndihmuar në studimin e thesarit mitologjik dhe demonologjik shqiptar. Përmes punës së tyre të predikuar dhe botëruar, këta dietar kanë shpëtuar përbërjen e kësaj trashëgimie dhe kanë ndihmuar në rivendosjen e vlerës së saj në identitetin kombëtar shqiptar. Simbolet dhe ritualet shqiptare. Simbolet dhe ritualizmi kanë qenë pjesë e thesarit mitologjik shqiptar. Shtojzovallet dhe oret janë simbole të njohura të mitologjisë shqiptare. Oret janë përdorur për të parashikuar fatin dhe ngjarjet e ardhshme, ndërsa shtojzovallet janë të lidhura me kultin e dritës dhe diellit, të cilat kanë qenë thelbi i kulturës shqiptare. Kalendarit i kremtëve shqiptare. Rok Zoizi, një etnolog i shquar shqiptar, ka pasur një ndikim të madh në studimin e kalendarit të kremteve shqiptare. Përmes punës së tij është zbuluar një sistem i pasur kremtues i bazuar në natyrën dhe kulturën shqiptare. Këto kremte janë shprehje të thellë të besimeve dhe vlerave të popullit shqiptar. Përfundim. Mitologjia dhe demonologjia shqiptare janë një thesar i pasur që tregon për identitetin dhe trashëgiminë e këtij populli të lashtë. Studimi i këtyre besimeve dhe simboleve është një mënyrë për të kuptuar më mirë historinë dhe kulturën e shqiptarëve. Dietarët dhe studiuesit kanë luajtur një rol të rëndësishëm në rivendosjen dhe ruajtjen e kësaj trashëgimie të çmuar, dhe puna e tyre vazhdon të jetë burim frymëzimi për të gjithë ata që duan të njohin më mirë historinë dhe identitetin shqiptar.